Shpesher kafshë shtëpiake si mace dhe qeni janë pjesë e familjeve tona, duke na sjell lumturi dhe përkujdesje. Megjithatë, një bastisje e fundit pranë kryeqytetit të Meksikos ka nxjerrë në pa një realitet krejt tjetër: trafikimin e kafshëve egzotike, përfshir tigra dhe luan. Ndërsa shumë njerëz zgjedhin kafshë të zakonshme shtëpiake për shoqëri dhe përkujdesje, disa individ dhe bandat kriminale në Meksik kanë shkuar në një tjetër realitet, duke mbajtur dhe trafikuar kafshë të rrallë dhe të rrezikshme, të rësisht për qëllime fitimprurëse. E pamundur ndonjëherë të mendohet se si mund të krahasohet kujdesi për një mace apo qen me mbajtjen e tigrave dhe luanve apo jo. Zyrtarët që bastisën një prom pranë kryeqytetit meksikan sekuestruan 25 kafshë egzotike, duke përfshirë luan, puma dhe një tigër bengali. Ata ishin lajmëruar për aktivitet të dyshimt në fermën Hoxhuiluquan, në perëndim të qytetit të Meksikos, ku gjetën gjithashtu pompa që mendoi se ishin përdorur për të vjedhur benzinë nga tubacionet e karburantit. Gjithsej, 47 kafshë të gjalla ishin në pronë, disa prej të cilave mbashin në kafaze. Ata kapën gjithashtu 7 kafshë të ngordhura. Kriminalët në Meksik shpesh mbajnë kafshë egzotike, si kafshë shtëpiake dhe një numër masesh të mëdha, janë kapur vitet e fundit. Vendi ku u gjetën kafshët mendohet se është përdorur nga një bande specializuar në vjedhjen dhe shitjen e karburantit. Agjentët gjetën një kontinjer me 14 ml naftë, si dhe disa automjete të mëdha si kamion dhe autobus, të cilës sipas tyre mund të jenë të vjedhura. Trafikimi i kafshëve është një biznes fitimprurës në Meksik, me bandat kriminale që blejnë dhe shesin gjithnjëherë më shumë specie egzotike për përfitime. Tregtia e paligjshme e florës dhe faunës vlerësohet tani të jetë si përmarrje e katërt më e madhe e paligjshme në vend, pas trafikut të drogës, njerëzve dhe armëve, sipas zyrës së prokurorit të përgjithshëm meksikan për mbrojtjen e mjedisit.